ka me morë, a ta thejnë 4 sifura, a ti marë kretë. Si kësha morë kretë, se po s'po mi përsh. Who is inside, man? Bastard. Fuck your mommy! Nuk e ka myrë, zë. Po të shvibla. Koja cifësha, nëve të është bëndor kam kë. Me dhe bi e burë të mytë. Travesa. I'm alive, man. Që këta legena që lëftohë atje. Këtyne du të mjë qinë onën. Po përgatit në dhe po i e shpejt. E sa i koka është dura? Po shkajt e heli njerë, e di si jam i dekën po përvojtjen. Ka qi dvala. Knim shojn me L96, a? Tre. Dy. Një. Ue. EZK. Haha. Later, bitch. Që di që shpështova? Të isha vishë ku të marrë shonë më tu, sash. Ka njerë po du të më rëzikua.
A bitch. Later, bitch. No. Ah, scheiße, man. A din kush këta djem? Që ata që luftova djem e ta. Val, nuk isha mujtë se im konto të posti. Po rrezikoj djem. E di ku e kanë shpinë. Ja u qina unën. Se ma më bo gabimin duhet me ik. Nuk u desh më vënu me bo ludjem se më kishin bra. Më njerë dalin bazë. Jem bi 5 dy fulgira. Which is nice. Ta ma din bazën, mujnë me mprit e bazën, bashkë të dera. Vilem ja kësha futu në kjellë qëtu, më bo smart. Më ja futu kjellë qëtu me një qoshe, nuk mujnë me ma marrë lootin. Që shka jetja u boj bajata vetë. Double headshot! Isholla si në tre veta. Tre veta i janë. Are you fucking kidding me? Mo bre. Mumëre, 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 mumëre. Delil 96, mire ki. Headshot. Duhet shpejt, shpejt me shku. A di që ka ndodh? I ka dollë për i baze. Duhet mi anëzohën bazën apë e dërën e bazën. Oooo, zët! Javlin Thompson me MP5, javlin me shku me rezitur. Që erdhen? Erdhen hinë mrena, që? Mes me pa deki kësha mjën. Një më ka e shumë.
кухню завтра же им готова. Сам идти ту. Джаши. Та еще убить я даже сводить. Yeah, we are friendly. I was just about to give him wood. Hello, Trimo. Yeah, what's up, man? I was about to give him wood so he could build. Okay, do it. Me qëtu i thej 4-2 i thej. Ja me prish që dherë. A ta gjuj që atje e kap 2 dyrë që që atje? Që mërë shu të gënë tropi, what the fuck? Ta mësën këpishka. Pinalt. Me gjujt e kej, më prishet e kej, jo. Qysh me gjujt nena? Menon kip. Hello man. Adrenaline. A bit crazy. Let's go.
bitches of all time. GG, man, GG. Do you want some meat? I'm cooking. Ci conti sì, wow, Elori! Let's go! C'era loot, yeah, ma detto bro. Il pay pause stile. Fundi rusë, djemë.